Mirëmëngjes gjithëve, unë jam Besa Luci, kryeredaktore e Kosovë 2.0. Ju jeni duke e përcjell podcastin ton Konteksti, i cili është duke u realizu me ndihmën e European Endowment for Democracy. Me anë të podcastit ton Konteksti, ne në Kosovë 2.0 po synojmë me trajtu një numër të ndryshëm të temave, të cilat shpeshherë dominojnë në publik, por ju mungon një shtjellim ose një diskutim më i tërthërt. Sot jemi këtu me 3 mysafire tona për me diskutu ma shumë për arsimin dhe në fakt ky podcast sot është duke u publiku në kuadër të monografisë tonë, të cilën e kemi publiku online që po ashtu e ka temën për arsimin. Kësaj here kur e kemi në anë të trajtimit tonë të arsimit kemi vendosur me ju qas pak më ndryshe se i dim problemet e shumta me të cilat ballafaqohet arsimi në Kosovë, por ne po dojmë e trajtu më shumë prej atij rrafshit individual dhe personal, se si forma të ndryshme të arsimit, qoftë institucionale, po edhe ato jo formale ndikojnë në zhvillimin e individëve të një shoqërie dhe në njëjtën kohë si ndikojnë që anëtarët e një shoqërie me qenë sa më kritik, me qenë qytetar të angazhuar, edhe në njëjtën kohë me kontribu në çat zhvillim më të gjonë shoqëror. E tash kur kemi menduar për temën tonë të podcastit, tham, okay, kena me trajtu pak më ndryshe, kemi me ftuar disa të ri ose njerëz të fushave të ndryshme, të cilët kanë pas mundësinë me kalu në për sisteme të ndryshme të arsimit. Pra, të cilët nuk kanë studiuar vetëm në Kosovë, por në njëjtën kohë kanë studiuar në nivele të ndryshme shkollore në vende të ndryshme. Edhe me fol pak se cilat kanë qenë çato vështirësitë me të cilat janë përballë, kur janë kthy edhe kur janë riintegruar në sistemin arsimor të Kosovës. E për me diskutuar më shumë për këtë temë, në studio është Marigon Drevinja, Eurisa Rakovci edhe Reze Hoxha. Që të trija kanë përvoja të ndryshme. Marigon te ki kry prej Qerdhës deri në klasë 5, në klasë 5 e kthy në Kosovë, në atë kohë ki qenë në Zvicër, kështu që të karua bashkë në moshë shumë të tre me ndru sistemet arsimore. Eurisa edhe ti pak a shumë ngjajshëm, në pjesën e dytë shkollës fillore je kthy në Kosovë, pasi që ki qenë disa vite në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa Rezja e ka përvojën prej një niveli tjetër, në nivelin universitar, ku pas një viti studimeve njëjtë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është kthy për me përfundu fakultetin e psikologjisë në UP. Kështu që po shpresoj që me siguri ka me pas shumë pika që kemi pas përbashkëta, por një të kohë të ndryshme. Dhe kisha pas qejf me fillu me një pyetje për të trijat, se kur të mendoni çat kthimin edhe riintegrimin në sistemin arsimor të Kosovës, cila për ju ka qenë vështirësia ma e madhe me cilën jeni ballafaqu. Po më intereson sidomos Marigon edhe Uris për juve, se të dyja keni qenë edhe ma të reja gjatë asaj kohe, domethënë juve ju kanë ndodhur me përjetu këtë ndrim gjatë shkollës fillore, edhe qysh ka ndiku që ajo përvoje juja në zhvillimin e juj të ma të qeshëm. Marigon, do shta kishim fillu me ty? Po, faleminderit mas pari për ftesën. Një prej gjanave të para që më bjen men kur më bëhet zakonisht kjo pyetje për dallimet me sisteme është gjua shqipe, kur flasëm të kthimi. Prindët e mi nuk kanë investu shumë që me na më bajt, për shembull, qysh një diaspora që mundohen me kujtu vendin ose me fol vetëm shqip. Ne kemi shku në një fazë ku ata dytë kanë provu me mësu gjuhën gjermane në Zvicër, madje kemi fol edhe në shtëpi, kur jemi kthy këtu, unë edhe vllaja jam bashk, pak ose hiç nuk kemi ditë shqip. E tash prej qasaj, na kemi fillu më njerë shkollën 2 muaj mas jemi kthy në klasën e 5 për mu, që i ka ra më njëherë as mos me pas mësus, po më njëherë arsimtar. Kjo ka qenë 2001-ën, a kemi kthy në korrek, në shtator kemi fillu mësimin, edhe veç e majnë men që ka qenë shumë vështirë me bo shoqe për shkak të barierës gjuhës. Na kemi pas ko pak me familjar, me kështu, po nuk ka qenë e njëjta, për shkak se ato je ballafaqu me tekste shkollore, për një sistem komplet tjetër, një ambient krejt tjetër, edhe jem gjenë para një situatë ku thjesht vesh më ka doshëm kanë gju dikun, edhe tash ato jam komplet vetë për shkak të mungesës të njohjes gjuhës, që jo ka qenë vështirësia e parë. Eurisa, ki pas ti përvojën e njëjtë, apo se dhe ti në fakt vitet e para shkollës fillore i ki përfundu në Shtetet e Bashkuara në SBA, nuk e din cilin vend në New Jersey. Po klasën e parë në Kosovë, tani atje disa vite dhe tani e kthye. Çu ki përballu këtë aspektin e gjuhës? Familja janë përdalën prej te jena konë
old school, kështu shqip në shtëpi, gjithë qysh bile me bo me fol në i fjallë anglisht të konë krem i madh. Unë e kam një ngjarje që shumë shpesh më kujtohet. Mas pari kur jam kthy prej Amerikës, kujdestare në kom pas gjuhës angleze. Edhe notën e parë që e kom marrë, o konë gjuhë angleze me një test, edhe o konë 2. Do me thonë, kom marrë prej Amerikës e kom pas bagin një vrit mirë gjuhës angleze atje, nuk mundesh me shku në shkollë ndryshe pa e ditë edhe u ballafaqova me çata se më thëshin shpe për shembull edhe ka me konë shumë ma ndryshe, ka me pas, këtën ki me pas përvoja ma ndryshe, edhe kur e morra qatë notë, ish hera e parë njëtë që u ballafaqova me një notë të ullt, edhe me shku dhe me thonë prej honor roll që o konë nxënësat e dallum në Amerikë me ardhën 2 o konë bagi traumatike. Ka qenë për shkak natyrës testimit, ndoshta që ka qenë ndryshe dhe që nuk i ndiko më, tash në retrospektiv kur e mendon pse çysh ka qenë që ajo provoi me hyrë test në sistem të arsimit këtu. Ka qenë pak kjo puna e udhëzimeve që janë dhonë. Shumë shpesh bjan me vrejt edhe në për teste gjatë shkollës më ka ra me vrejt që lanta e gjuhës angleze kanë probleme kështu në formulim, kanë probleme ndoshta edhe në gramatike, kështu me radhë, tash o dashtë me switch këtë mindsetin prej gjuhës angleze në Amerikë qysh e kom mësu, në qysh mësohet edhe qysh ligjerohet në Kosovë. Për te asaj në Kosovë shumë shpesh përdoret edhe rregullat e gramatikës për shembull të anglishtës të anglisë. Dhe më thonë, kur unë e kom shkru color me orë, o konë gabim dështa për si më thonë sin teme o dasht me orë. Jënë konë dhe qështu dhe detaje që bagi kanë lonë brapa për dësande, sa i përket arsimit në Kosovë, për shkak se jëm ballafaqu me një realitet që hiq nuk o ardhas afër realitetit, dhe më thonë që kom jetu në Amerikë. Okay. Reze, për ty çush ka qenë kjo përvoja e gjuhës me ti vetëm mosh tjetër në universitet, në fakt të ka ra me shku në Minnesota për një vit të studimeve, po atë ka vyt tek tash këtë aspektin tjetër se fillimisht ka dashur më përgatit për me shku në atje, për me shku në Amerikë dhe përgatitjet ai ki bo për shembull me gjuhën angleze ose cilat ty tu kanë ndodhur vështirësitë me adaptu në sistem atje, në sistem amerikan. Po të mund të lidh që një korrigjem i vogël, se më kthy me kry psikologjin, po jam kthy me kry anglisht. Anglishtën, okay. Atja kam bo vesh një vet psikologji. Tu nis për anglishtës, janë shumë faktorë që kanë diku në përgatitjen tam për atje. Shumë ma shumë sa për këtë, ironically. Njëna për tyne është që ona jam ku njëri pjekëm, në qatë kohë edhe jam ku njëri pjekëm që nuk o një shumë në vend vetën emocionalisht, me mentalitet, me qasje, me bindje, me opinione. Kështu që me shku atje ka qenë ma shumë si me gjeta dhe jonë sa si me ljonë, në shumë aspekte. Gjësa edhe tjetra është që tjetrën jam kun bagi me fat, për shkak se e kom folë edhe për para qëto që është një farë elementi interesant për UPAN Kosovë që kur e studion një gjuhë, dhe me thonë filologjik, jipin disa gjuhë që mund është mi studiu. Se cili departament që e jap një gjuhë, e kopjan pak ose imiton kulturën e folësve që asaj gjuhës. I vjen naturalisht, edhe në qëse nuk përputhe sisteme. Qashtu njët ka bo edhe këto e ditu njoft janë që studiojnë edhe vetë që jenë aty. E të njëtën e ka bo edhe dega e anglishtës, kështë që qatë shumë është një farë imitimi sistemit amerikanë, se që mu actually më ka pregadit për atje. Po tjetra ka qenë edhe kualiteti e mësim dënjës, në fakt. Studium me hinë hak kërkujt, po për e me kam pas ljonë si për shambull anglisht për çështje akademike që më ka bo jam shumë e vedeshme që më ka bo të gatshme persane që këto
zakonisht rrit nuk janë gatshëm, për shembull për sistemin si të eseve, që kemi përmend më herët, ose sistemin detyrave shumë të ngjeshura ose të përshëndetshme që i kanë atje. Kështu që kjo pak a shumë ka bu mu gatin, qërsa ma shumë me thonë që kam pas kështu reverse culture shock, si me thonë ai shoku i mentalitetit kur jam kthy sa kur kam shku. Për një vjetë, sidomos kur ambientohesh në diçka dhe kur të pëlqen, është shumë ashtir më që mësu, se sa më mësu dhe që atë pëlqen. Kështu që kur jam kthy për Amerikës nuk po e kam pas në shta shokën më atë mandë kështu goditjen. Si me thonë, njona është që e kom ljonë hares, ose e kom shtyp që shka qenë për shka se së më ka pëlqy. E tjetra u kun që kom ardhë me atë entuziazmin, optimizmin që e kom pas të eksperiencë të mrekullueshme, edhe kom ja u dhoni njerëz të tjerë, edhe çka do që së më ka pëlqy përpara, unë e kom e bu ndryshe, unë e kom e bu ndryshimin, e tani kur vjen këto e sha bashkë sa shumë vynë, edhe sa e vogëli në qatë rath, edhe kjo nuk është me demotivu kërkan, po është veç me tregu që për me ka qenë në rënd, me përjetu prapë. Mendoj që e preki një aspekt shumë të rëndësishëm që ajo se kush e sjell ndryshimin, edhe sa ki hapsin me sjell ndryshimin, se në Kosovë ku flasim për arsimin përgjithësi, domthon flasim për problemet e shumta që ekzistojnë për aspekti i literaturës, ndoshta të kuadrove, të përgatitjes qoftë akademike, profesionale, të faktit që nuk ka hapësirë të mjaftueshme me zhvillu mendimin kritik ose mënyra se çu mësohet shkrimi akademik, domethënë probleme të shumta të cilat plagjatura në jetën kohë, po ashtu është një ndër problemet të cilat asocion me arsim, po për me sjell ndryshim atëherë duhet gjithë sistemi në farë forme me ndryshu, e për me ndryshu sistemin atëherë duhet me pas edhe njerëz të cilë të bijnë ideja të reja, dhe është e rëndësishme që kjo përvoja që dikush mundet me pru për një vendi tjetër. Edhe mendoj që është edhe tjetër. kërkimi i përgjithësisë. Po. Mendoj që për ma nis prej sa do të vogël që jemi, nëse gjithë jemi bashkë, nëse secili student kërkon përgjithësi prej dikujt që është në pozitën e vet, gjithçysh edhe prej detyrimeve veta, prej vetës të fillu, mendoj që është fillimi, është pak, po është diçka. Po të kthehemi pak nështë edhe të përvojat e juja personale. E prekëm edhe foli pak Rezja për marrëdhënien cilën e ki me profesor ose me arsimtar. Po më intereson Marigone dhe Uris për ju, çush e keni vrej dallimin ndoshta tek marrëdhënia nxënës edhe arsimtar kur jeni kthy në shkolla fillore në Kosovë, se e dim që këtu barëm më kujto sa kom qenë edhe une në nxënëse, ndoshta edhe juve është një farë kulture ma strikte, mënyra se çysh ju drejtohen në nxënësve, ndoshta në disa vende tjera është ndoshta një ambient pak ma i relaksuar ku tentohet me pas ma shumë debat, ma shumë hapësinë për diskutim, çysh e keni gjetë ju vetën në këto rrethana? Për më u kthyve shumë shpejt në këto që tha parafolsja të çështja e sistemit, se mu do që ketu shku shumë mirë në që drejtojmë diskutimi. Më do këtë shumë rëndësishme natyrisht që po thu punina shumë e vogël, po mandej mu do këtë shumë e mirë kur e përmenet që secili me ja fillu të pakten me ngrit zonën njoni ose tjetri, veç që kur po ballafaqohesh me Universitetin e Prishtinës sidomos, mandej e ki një ose dy edhe thjesht përfundon me kaq. Mu do këtë shumë rëndësishme që në fakt sistemi do të mundru në bazë, më thonë pa qenë çështje e ndryshime politike, me pas një farë konsenzusi shoqëror ka po dojmë me shku, apo dojmë me ndryshu, çfarë mendësie po dojmë me kriju, çka po dojmë me investu që ashtu dhe ndryshon mbas ne komplet sistemin. Se me janis individualisht secili nështë është storje suksesit për 2-3 vjet, ose bëhet një grup i njerëzve të tillë që në fund përfundojnë të konë shok, se veç ata nështë e kanë bo, edhe nuk heca, ajo është me hapa shumë të vegjël. Nëse si do qoftë më pëlqej shumë që ka thënë në fund, si përvoj personale në raport me mësim dënësit, në fakt duhet me thonë që ka nështë shumë dallim mes meje të Euris, në Amerika është krejt tjetër sistem arsimor me Evropë, e sidomos edhe Zvicra në raport me Evropën. Zvicra për shumë sane u konë në shkollë fillore, në që ato 4 vjetë, po flasë vësh për shkollë, jo për qerdhe, u konë shumë liberale,
si individ u marr shkolla shumë me ty, e në anën tjetër çaja e liri është përkthy gati në një disiplinë ushtarake. Më thonë, në shtapet e praj me që term, po që ashtu u konë. Nuk më gudzu me najt gërbaft 4 vjetë në shkollë, se u marrë krejt shkolla me mu. Kanë thirë mjek, psikolog. Ma shumë, shumë ma shpejt e ke marrë një vendim me ju përmbajt një regulli, se sa me rezistu, ose me u mëndu me bo diçka me kokë tonë, dhe në qofë se u konë regulli shkollës. Ka qenë që aspekti liberal që e përmende, që tha, me njën... Nëse nuk ke desht me mësu diçka në një kohë, ta kanë toleru. Thjesht, për shembull, une personalisht nuk mu ka dok interesant me mësu orën. Mu ka dok shumë interesant me klasë parë, me jetu pa qatë orën e caktume. Edhe majnë men vetën të rezistu, jo të mësju për... Jo të... është pak e çuditshme, po okej, kanë thonë nuk po dënë me mësu, edhe kanë shty për një javë, 2, 3, u marrë mandej veç me mu. Nuk jënë trajtu si grup. Je kone edhe, nejse dash dorën zemër është po flasë komplet personale, se unë e një shumë shqiptarë që hala jetojnë atje dhe që kanë këtë përvojën tjetër, kryesisht për mu, për këto gjana që ati ka jep sistemi, që ata nuk kanë pas, ka shumë, që unë kënë të detyru me t'jep, u kënë shumë e mirë. Po që ka kanë dasht me t'jep, ty si huj, unë jom një konstant e huja, prej nxënësav, prej mësuesav, prej komplet sistemit. Ata ta bojnë, ose të paktën prapë, përsëris është përvojë shumë personale, ta bojnë shumë me dije që ti nuk je zvisran, për shembull. E kur jam kthy këtu, pavarësisht shokut kulturor, mas pari, në raport me çka kanë kërkuar arsimtarët, ose çysh janë sill nxënësat ndërmjet vete, u konë me gjithat ma e mirë, për shkak se prindtë e mi kanë diskutu me krejt arsimtarët pa të ardhë, ju kanë tregu që vajza edhe për vllahun tim nuk din mirë shqip, ju duhet pa kohë derisa të mësojnë, ajo shumë shpejt, se kur je fëmijë mëson shumë shpejt gjuhën. Edhe ju konë 2-3 muaj që ju kujdes shumë për neve. Kanë ardhur enkas që marrë me mu njëjtë që ashtu në klasë, po kur ka kalu gjysmë vjetori e parë, kjo ka përfundu, kanë fillu me trajtu si krejt. Edhe mandej, në fakt, gjysmë vjetori i dytë u konë shumë ma i shtirë. Për shkak të trajtimit që kam bo mas nej në blok. Nëse s'ke dasht me mësu diçka, u konë që ashtu njëtë, si kur ty e ke marrë një dësh që aty, nuk i ka interesu mo, pse si e tu e mësu, ose ku pe ki që atë vështirësi, ose e ke pyet njëherë ta ka shpjegu herën e dytë, ose tretë nëse se ke kuptu diçka, ta ka bos kam qa me të bo. Po prap po thëm, nuk muj me e gjyku që të ko për Kosovë, nuk e marra drejt për shkak se po flas vetëm për që ato vjetë. Unë konë vjetë e mas luftës, është një sistem që ka dalë prej 90-a plus 80-a, u konë gjithë shka imponume, nuk u konë kur gjëburimore jona. Ka pas dhe shumë shtirësi tjera, nështë ta muj me i përmen, mësimi përmensh për shembull, kjo për mu konë halar skandaloze, unë halar për shata ma herët para bisedës tash jam të menu prap me lonë masterin tash nuk po, se unë thjesht jam lodhë të mësu përmensh. Nuk po muj me ep një përgjigje, ose një esej cilin unë po e mendoj se mendim kritik tamin për një çështje, ose spajtohna me qysh shtrohet edhe pi shkencës në shtat, diçka, se në fundit është shoqërore, nuk është matematik, unë muj me menu, po. Nuk po du me mu imponu me menu qysh me trajtu kriminelin, unë kom lexuar dhe libra tjerë prej UP-s qysh me trajtu ato, po që ky sistem ta imponon domos të me mësu qysh dojnë ata, jo qysh e dënë te. Kështu që tu jënë konë raporti me arsimtar profesora që më kam përcjell derisa. Euris, për ty po më intereson se e tha dhe Marigona shumë e drejtë që normalisht dhe sistemi evropian prej atij amerikan është një ndryshëm, cila ka qenë përvoja jote në shkolla tje dhe atë ka ra, edhe për fakulteta, e ki përfundu fakultetin pasaj në Prishtinë. Okej, a pajtosh ndështë me ato kritika që i dha Marigona për UP? Është kjo metoda pedagogike, kështu me lexu me mësu përmensh edhe me thonë është diçka që jo përdor 1900-at në Amerikë, domethënë ata janë konë shumë ma herët e kanë hek qafe këtë farë metode, që është një prej metodave ma edhe është metodë katastrofale për me nxit edhe debat edhe me nxit mendim kritik edhe me artë një zgjidhje ndoshta edhe problemeve edhe me sistemin që i përmendi Reza ma herët edhe me gjithçka për shkak se prodhon domethënë diçka shumë jo pa substancë. Personalisht në Amerikë sa kam qenë o konë shumë ma ndryshe.
raporti nuk o konë qështu strikt hiq. Na kena pas për kujdese gati prindrore prej mësimdhansave. Megjithatë edhe në Amerikë dallon shumë regioni. New Jersey, domethënë, është një prej, është i shqumë për sistem të edukimit publik shumë më të mirë se sa edhe vendet tjera në Amerikë që janë. Kështu që unë e kom pas atë fat që me i marrë disa prej gjanave elementare gjatë qasaj periudhës formative të personalitetit tem edhe mënyrës që mendoj në Amerikë. Edhe kjo më ka ndihmu më ndena shumë edhe në Kosovë për shkak se ose ja adaptu ose s'ke pas qare pa u adaptu. Për shkak se, që shë përmendi, marigona nuk të kanë toleru, dhe me thonë nuk janë marrë me ty. Për dallim prej Amerikës, ku për shembull une kom pas një vjet kurs intenziv të gjuhës angleze që mu ka dhonë prej shkollës, veç për me qenë pjesë që asaj melting potit të Amerikës, për shkak se në Amerikë, une nuk jam di se e huj. Heq, jam di se dikush që e ka e ki diqysh këtë farë backgroundin e ndonë me shumë njerës tjerë, dhe me thonë, unë kom pas në shumë prej klasave që kom qenë sa atje, për dalëm edhe për këtuet nuk të përcil një gjenerat, dhe me thonë nuk përcil një klas, po çdo orë e ndrën klasën, e ndrën nxënësat që janë bashkë në klasë për me socializu, për me mësu për një tjetër, dhe me thonë është krejt gjenerata njëftohet me një tjetërën. Edhe o konti që ka shumë, e ke pa që ndështë ati e fëmijë emigrantit për të njëjtën kohë i ki edhe 7-8 që aty që janë të e ndjek një orë bashkë me ty që janë fëmijët emigrantave. Dhe qatë sa ki ndrysh, adin qatë sa ki dalime për të në ki edhe shumë sende që të bashkojnë me ta. Në Kosovë, kur jam këthy, edhe onë për mes me hi në hak kërkujt, janë konë do profesora, do arsimtar që janë marrë me mu mënyrë shumë profesionale, po të njëjtën kohë janë marrë me mua edhe si me fëmijë të vetë me o marrë, do me thonë, e përçën një arsimtar në Kosovë, e përçën që ato që të dënë si fëmijë nëse për një me është ka pasion për me ligjeru. Do me thonë, për kundër krejt problemeve që i kena ekzistojnë, si më thonë sa super të mirë që mundohen me të mbështetën se cilin hapë. Megjithatë, prapë me ju kthy sistemit, edhe këta pe kanë vështirë, se kurikulat të ju ndryshu që të 3-4 muj, llogarit dhënja, po, dhe me thonë këto janë diçka që edhe ata po i ndalin pak prej punës ma të mirë me bo me nxënësat tëne. Megjithatë, une nuk kom pas përvojt mirë në shkollë, as të mesmën, as në fillorën, përveç atyne profesorave që kanë pas interesim, dhe me thonë personal për mu që e kanë pas qatë farë, hajde pi shtym për para nxënësat tonë, që kanë qenë mësimdhansat të shqumë, dhe me thonë edhe në shkolla. Une, mase e kom kry shkollën fillora, une e kom hup një vjetë në shkollë të mesme. Dhe me thonë për shkak të mos arritis me u përshtat. Mandena bashkë me ato e kom pas edhe këtë stigmën e internalizume, qysh, une e gjykojsha vetën shumë qysh, kush jom kone, kush jom votash, atën është një farë, o konë që farë procesi adaptimit që të njëjtën kohë, o konë adaptimi dy fesht, për shkak se o konë adaptim, do me thonë, me shoqni, me mësimdhansat, të njëjtën kohë, o konë edhe ky procesi transformimit, do me thonë, që ndodhë gjatë adoleshencës. Kështu që për mu shkolla në Kosovë nuk o konë ideale. Megjithatë, o dasht mu adaptu, ose s'ke pas të çka me bo. Do me thonë, nuk ka qenë dikur që t'ka ofru ndim. Edhe, më falë se ndoshta e zgjata pak, veç edhe një sen për du me përmend, në gjimnazin Sami Frashëja kemi pas edhe një psikologa. Edhe, une, do me thonë, gjithmonë një marrë me këtë farë aspektin e psikologjisë më ka interesu si fëmi. Kur kom shku të psikologja, do me thonë, edhe aty e kom vrejt që nuk është as kjo diçka që dohet me t'i thonë dikush që është në qitë profesion. Me thonë se një fëmijë që jetu struggle. Kështu që
po shpresoj që me collective action mundet me u bo diçka për me përmirësu. Jo, s'pa dit tash nuk po dua atë kështu personalisht me ashtu, po nuk o konë diçka që i thuhet, atë një fëmije që për një me është tu pas të lashe. Me gjithat... A do në vendohet që ka tu? O konë një farë fajsimi, o konë ky farë aspekti mandena dhe gjinor që ti e qik, ti e femën që shë ke lonë kjo me të ndodhë. Të njën konë të sane që për një me nuk i thohen, edhe se dëmës kur ti e qik. Shtyp hala ma shumë me gjitha të probleme. Është që kjo çështja e gjykimit e tash ma kujtova dhe çështjen e notimit, më falë se vesh më sta ndërprej ty, po kur e përmendet që të humbjen e vitit, e na ka dhe shumë gjykim në raport me mësimin, që do të mi pas krejt pas, që kjo u konë për mu shumë e zash. Unë i kom rri, po unë nuk njihna që i kom meritu në fakt që ato. E kom rri në muzikë, po unë e kur farë talenti s'kom pas, as në i farë dëshire me mësu. Dhe tash do të me pranu, nuk mund është për 10 lanë me pas njëjtin interesim dhe zell. Në Amerikë, e kam kështu veç qysh e kanë shpjegu se kam shoshni që në konë edhe atje i kanë kry shkollat fillore të mesme, ekziston si mundësi, po në Zvicër nuk e ki atë mundësi me i marë. Atje nota me nalë të konë 6, ke pas mundësi me marë 5,5, 5,1 për shembull. Varet, me thonë vlerësimi është bo shumë individual, jënë marë shumë gjatë me ty, për shkak se edhe mësuset kanë pas mundësi me u marë me ty si klasat janë kur shumë të vogla. Po notimi nëse ti ke mrimi marë ma shumë se 4-5 që gjysë 6 u konë në shta një lande ke mri 6, kjo ka ndodhë me krejt në zonësat, jo vesh me mu ose me dikon tjetër, që ose i ke mri notat shumë të nalë, atë kanë shumë shkollë speciale, se i konsideru si fëmi me aftësi shumë, me aftësi tjerë zakonshme, për ndryshe ta kanë vlerësu se cilën për ku je, a je për muzikë, a je për këto, a je për ato, dhe mas një dhe ta kanë jep orientimin në shkolla, ka me shku, a je për gjimnaz, nëse je për gjimnaz ki me studiu, nëse je për në shkollë të mesme profesionale, të kanë shurë shkollë të mesme profesionale, shumë herët është determinu që kjo. Me që thatë e kanë opcionin, nëse donë me ndru me vazhdu studimet me i kry vitet shtese, krejtoj është çështje e sistemit, po pe kuptoj që të presionin, që tu ka jap vazhdimisht, kur je këthy këto, nuk as me psikolog shkollës, as me arsimtar të munohen, thash në një moment dorëzohen edhe thjesht është kjo për stigmatizimin posaçërisht që i bëhet shkollave profesionale në Kosovë, kemi edhe një artikull tash në kuadër të monografisë, për shembull Kosovë është investu mjaft në shkolla profesionale, po si shoqëni është aloje tendenca mi pa shkollat profesionale si diçka ku shkojnë zonësat që s'kan mri me u regjistru në gjimnaze ose në universitet ose si opcioni i dytë që është problematike se në fushat të ndryshme kërkojnë dedikim edhe të ndryshëm edhe duhet me pas mundësi për mi adaptu njerëz në fushat cilat ata e ndin vetën ma komode dhe ku kanë prirje për zhvillim. Për qitonë është ta duhet me këshyr pak mrapsht, me këshyr ndryshe. Pse shtijet vlera në këto? Është për shkak se çka ofron tregu i punës. Tregu i punës ofron një administratë jashtëzakonshme, shumë të madhe, krejt kena sef me hidikon në punë shtetit për shkak se në një moment të caktum ligjet mbrojnë edhe mund është me majtë shumë gjatë si vend punës, nuk kërkohet shumë ekspertizë ose përvojnë, a i na mësu tash 20 vjetë me qitë logjike edhe rrjedhimisht shkolla profesionale nuk ka kur farë vlere, se s'prodhon kur gjo, si ekonomi nuk kime ndërtu kur gjo, kështu që kjo është thelbi bazës që ka ndërtu sistemi, e për që ata si kulturë tash sot në ashtim vlerësim ma shumë në një diplom që s'ka kur farë vlere, se sa realisht a din diçka, a ke lexu diçka, a ke mësu diçka, a ki mendim kritik për diçka. Rezi ndështë mund të lidhë, për nësë ti përmende ma herët që në fakt e ki pas një farë reverse cultural shock, edhe që pas një viti në Amerikë kur je kthy për me përfundu studimet, nuk po e ki pas ma vështira reintegrimit, cili aspekt ndoshta tu ka dog mas problematiku, po më intereson. Trajtime i studentëve prej profesorëve. Një aspekt shumë interesant që e përmende Eurisa është që aspekti kur një mësim dhanë si prindëran në zanësit e vetë. Edhe për të mirë dhe për të keq,
të dy anët, edhe në Amerikë edhe në Kosovë, në fakt është një dukuri që duket. Në Amerikë të ka prindru in the sense që ka bashkëndje me ty, e ka marrë shumë për bazën personale, përveç profesionales. Për shembull, kur kom shku, e kom di vetën si kur kom hyp një nivel shumë atë nalë të akademisë. Edhe kur kom hi në klasë, kom thonë vetës, okej, përveç që ke ledzu, e din ku e ke ledzu, e din au kun bore me sigurt s'keme folë. E ki një opinion edhe u kry. Po aty unë kom pa shumë një që ka njësë vlo, qika, ogjës, ish jam, ka bo qështu edhe ka shku për 15 minuta, ka folë qatë story edhe o marrë shumë për bazë një eksperiencë dikujt. Ose qa për di ka marrë 5 minuta atë orës edhe në fund ka thonë, vala zdi ka kështu dalë me që temë. Edhe këna kesh kemi vazhdu, ka ndodhë plët herë, po diçka ka dhonë eksperiencë ati, studenti edhe për orë kam jaftu. Për shembull, psikologji të gjinisë, kur kam pasë dhe kemi folë për eksperiencë tona. Me qëra fjalla të psikologjia të gjinisë, një shok i veçantë që është të në kam qenë në Amerikë, është që kam qenë në shkollë krejt femra. Që kur e kam marrë vashu kona, është shumë, nështa vjen koha me folë ma shumë për atë temë, së është temë në vete, po në kam qenë një shkollë krejt qika. Jo klasa, krejt shkolla, se në kënë dikon 500 qika që kanë shku atë konvikte krejt, në kënë krejt femra. Kështu që, kur kemi folë për psikologjin gjinis, mas shumë t'i o folë për sfida që kanë pas femrat njëtën e tëne, kështu që jënë kalzu rastet te për personale dhe jënë ma shumë për bazë, kun bagi befasi për mu. E një të ndodhë këtë, edhe këm këtu ma vonë, kur jëmë këthy, nuk e kom, mas pare e kom pa që atë trajtimin që shumë e thonë që atë trajtimin që të zvëglan prej një profesore, një trajtim që ndihesh si kur je fëmi edhe do me ungë një torte para bajramet, ta bëm edhe teta, nona, është ashtu, është një varë teta në vete. Kur një profesor të diçka që nuk mundesh me kuptu, që dikush e athat një tjetrit të rritën, se jemi 2 persona të rritën në një institucion akademik edhe zvëglan në inteligencë, zvëglan në maturit, zvëglan në prapavi akademike në gjitha mënyrat. Po, si me thonë, interestingly enough, edhe kjo është prindërore për neve, për shkak se është kulturore, që është të bojnë prend në shpe. Jemi një kulturë që jetojmë të i përgjatë me prend, jetojmë disa jemi të rritën edhe prend, janë prend ka me trajtu gjithmonë si të vogël, edhe njëtë ndodhë, edhe në universitet është hipotezë pak ma e gjonë, është vagi psikologjike, po problemet janë këgja, pa që jenë pesimiste, për janë këgja rrënjësore, janë këgja shkojnë shumë rapa në kohë, janë kulturore, janë thella. Kështu që nështa kemi probleme me respekt në brana sistemit familjar në Kosovë, para se me shku të sistemi akademik. Po është diçka që ma ndinë bartët, pasqyrohet edhe bartët, edhe më ndej që ajo është ndështa nëse qesim këtë rafshin shoqërore dhe rafshin kulturore, shohim një sistemin e përgjithshëm të vlerave të cilat e kena si shoqëri, ku nuk ka që domosdoshmërisht respektohet meritokracia, po e kundërta, sa po mrin me abuzu sistemin, po edhe pse pa abuzon po mrin diku në pozite. Fatkesisht ato janë vlerat të cilat të rriti shohim për rreth tyre dhe normalisht ato pastaj po prodhohen edhe po riprodhohen. Është një varë anarkije, sikur në klasë edhe në shpe, që për shembull prindi ka vende vetë sa është prend, dhe ka me qenë gjithmonë, nuk ka rëndësi nëse ti bën 30 vjet, edhe nëse ti jeni njeri i rritën që nështë ta mundet me u këqyr pak poshtë prej njerëzve tjerë që jeton hala me familje, po prapje i rritën. Po është qaja mbretëria, prendve si jam prend, e profesorë pse jam profesor, edhe e mbajnë. Dhe me thonë, vërtet, s'ka meritokraci, nuk mërin, nuk e fiton as me mosh, as me prapavi, as me definitivisht jo me njohuri. Eksperienca me ka qenë, prej kur kam qenë fëmijë që me momentin që ne shumë shpesh ka ndodhur që në momentin që ne mësim dhënë si anglisht ose ka vrejt aftësinë tame në anglisht është një kërcënum për aftësisë tame, edhe shumë shpesh është ndëshku. Është shumë interesant, kjo ka ndodhur dhe kur jam kthy pe Amerikë, kur e kam pas një provim për një san tepër logjikës të pakuptimt, jam mësuar në një mënyrë që s'ka pas as pakuptim, s'ka pas drejt, po thjesht ka qenë në mësim dhënëse që është një kërcënume dhe nuk i ka pëlqy vetë besimi, si ka pëlqy aftësia, si ka pëlqy e drejta dhe si ka pëlqy që ajo kërkesa për përgjithësi. Nuk i ka pëlqy që unë i kërkoj diçka asaj. Ka dosh me qenë pushteti pashkondshëm, veç me qenë që aty pse është profesorish.
Po kuptoj, po du më ndërlidhe në fakt rreze se derisa ke të folë dhe janisa me mendu për ato normalisht që mungon zhvillimi i mendimit kritik, edhe nuk ka shumica studentëve nxënësve të cilin të nivel ndoshta nuk e kanë përkrajen e duhur për me u zhvillu individualisht, edhe me pasat zhvillimin kritik të tyre, edhe mendoj që për mu baza krejt asaj është edhe mënyra se qysh mësomi me lexu, a mësomi me kuptu tekstin, apo vetëm me ditë me lexu, se me ditë me lexu, okay, ndoshta na e dim gjithë alfabetin, dina që mi lidh shkronjat, po di me kuptu një tekst, edhe njëtën kohë se qysh i komunikojmë që ato mendimet e tona me anë të shkrimit. Për mu personalisht, se edhe unë ka një vjetë shkollë të mesme në Amerikë, dhe pastaj këj studimet bachelor dhe master njëjtë në sistem amerikan, kështu shokun më të madh që e kom pas ka qenë ndaj çastit ndaj shkrimit, sidomos në fakultet kur fillu vitin e parë studime, më kujtohet 18 vjet, po më kujtohet që pata fillu me kajt se nuk disha qysh me ju qas shkrimit një eseu në mënyrë kritike, se nuk mësohemi, kur nuk na kanë mësuar se si me ju qasë shkrimit, qysh me ndërtu qysh me pas një argument kryesor, qysh me zhvillu qatë argument, qysh me artikulu, qysh me mbështet mendimin tonë. Dhe po intereson përvoja e juj me shkrimin si cilin do nivel të arsimit në Kosovë, cilin përvoja e keni pas ju edhe qysh e sheni ju rëndësinë e të mësuarit të shkrimit kritik një të kohë. Shifet edhe sot mendoj që një për problemeve kryesore është që shumica trive mendoj që nuk din me shkrim akademik, domethënë edhe në aspektin nivelin më thjesht të saj, cilat kanë qenë përvojat e juja në drejtim. Mendoj që mungon ideja që duhet më dhonë që leximi është proces i komunikimit dyanshëm, do me thonë ti lexon diçka, po edhe leximi duhet me tregu ty diçka, është një komunikim prej dy anëve, kështu që bëjmë kogja shumë lexim edhe mësem përmendsh që e përmendëm, po jo reflektim mbi leximin, gjithçysh t'jap vështirësi edhe në vetë në sisteme tjera çfarë do, përveç Kosovë. Edhe tjetra është që një farë shenjtërimi i shkollës që i kemi na, edhe tregon numri madh i njerëzve që dalin prej fakultetit në Kosovë, na jap qatë ndjen që është diçka që do të mu kry. Nuk është diçka që do të mu kuptu, nuk është një vështirësi që do shmu ule dhe me shkrime, me kuptu çka po ndodh, qysh me ndryshu, se çka do na ona me bu për të, po është diçka që do të mu kry, është një task, është një detyrë. Edhe për që ata prej fillimit deri në fund na e kryjmë diçka pse do të mu kry. E shkruajmë një esej pse do të mu shkru, i numrojmë faqet, i numrojmë fjalët, i numrojmë shkronjat, po nuk i këshyrëm çka po thojmë. Mendoj që është mungesa reflektimit ndaj çka lexojmë, edhe mundet me rrjedhë edhe prej mungesës të aftësisë, prej mësimdhënësve, po edhe vjen edhe prej shtëpia, kështu që vështirësia është e dyanshme edhe për fëmijëve që ju vinë mësimdhënësve, po edhe për mësimdhënësve që ju shërbejnë fëmijëve. Nëse mu ndërlidh po pajtona shumë për shkak se ekzistojnë disa kufizime në secilin nivel ndoshta të shkollave këto që ta kufizojnë edhe lirinë kreative. Unë kur jam kohë në Amerikë për shembull e kam lexu, jam kohë shumë fan se e madhe për sci-fi do kështu edhe pak ma që këtu s'pranohen do zhanre edhe për mu diçka kreative ka qenë me shkru për udhëtimin kohë, ato s'u në bën ty me hajde folim për verën ose pushimet dhe në verës ose çka do qoftë. Ky farë kreativiteti, fatmirësisht në shkollë fillore e kom pas qatë arsimtarin që u konë shumë njeri i mirë dhe shumë simdhënës i mirë, që ma ka vlerësu qatë outside of the box thinking, po në shkollë të mesme, mandena, edhe në qëto mendimet ma kreative, ma jashtë këtyne konstriktave, edhe në të qëti formatit duhet me qenë 4 faqe, duhet me konë qka që fjallë, duhet me pas 7, duhet kështu, duhet ashtu, nuk e kanë ushqy qatë shumë sa ish dasht me ushqy ndërshta me një gjimnaz që është shoqëror, se me konë matematikor, okej, pe kuptoj adin veç heket qafe, kjo puna e gjuhës ose e shkrimit, po që kjo farë shtypja e kreativitetit, po menoj që ndikon shumë, shtypja e kreativitetit ndikon mandena edhe në prodhimet, do të thotë edhe që dalin prej autorëve të cilët e kryjnë shkollën në Kosovë, edhe është një farë
është një farë rrethi që veç sillet edhe nuk prodhohet kur gjë e re, nuk ka ndaj farë shkëndije kështu të kreativitetit që ushqehet as prej shkollës, edhe për mund të lidh më herët çka the për sistemin e arsimit në Kosovë. Në Amerikë është një e mirë që nuk ka kështu shkolla profesionale. Në Amerikë ki, domethënë, i zgjedh lant, për shembull unë pa ta zgjedh me punu kështu handcraft, se kësi farë me dru, me punu, me libërlidhje, me qësi farë gjana që është shumë ma mirë nëse ti e ki një farë lloj të përgjithshme, edhe mandena zgjedh vetë ku shkon. Qëta e kom pas problemin shumë të madhe me sistemin e Kosovës, për shkak se ato është me 15 vjet, 14 vjet sa për bjen, me ditën e qa ku me bot për të jetën tame, se nëse te e kryen gjimnazin shoqëror, ti s'mund është mjekësin me vazhdu mandena për fakultet, ose nëse e kryen matematikore, nuk mund është në filozofi, ose që kjo ideja e sistemit amerikan me të vërtet ka shumë probleme, edhe sistemi amerikan i shkollimit është të vërtet, mirë po i ka dhe shumë të mira për shkak se nuk të kufizon. Me thonë, jenë të përgjithshëm, e merë matematikën, e merë gjuhën, e merë aneknej, po të njëjtën kohë je e lirë edhe me marë artin, nëse dënë, nuk e kitin pënume. Që ajo po menoj që edhe në Kosovë shkon shumë ma e mirë edhe sa i përket riaktualizimit të shtynë profesioneve që shumë shpesh edhe stigmatizohen, gjykohen se veç nxansat e dëpt shkojnë atë. Unë e kom marrë një vetë në Amerika është pak si fonton dëshira, është vish kom bo që kom desh, se nuk u kon drejtimi njët me Kosovë, kom ditë që kom u këthy edhe me kry qëto edhe kështu bashkë kom marrë sana që mi ka doar shefi, kështu që shumë i sapitën e kanë qenë psikologji dhe kom marrë valzem. Edhe shumë interesant që zvoni kom qenë të kërku do me thonë mundësi për studim të masterit jashtë vendit, edhe pre aty në gjonave që unë i kom desh dhe kom gjetë psikologji të valzimit. E tash e kom mendu paramendaj, unë e drisht tash e kom harnu një san që e kom desht pa e dit. E dikën tjetër në botë është mundësia me vazhdu, është mundësia me qenë specialist i shkofi t'il. Shë që ku kom bajgi, vash shoku për më roam kër e kom po. Po në raport me tekstin që bo në pyetjen në fillim, mu kujtu kër e përmende çka kemi bo me tekst në fillore. Përgjithsisht si kulturë ka qenë shumë marrë nëse si e kohën të e lexu një libër në kohën kur jem mësu me lexu, por nuk po mundona me shpigu që nuk je gjyku për atë punë, thjesht u kon pak marrë nëse si e të lexu, ose nëse si e të bo sport, ose thjesht nëse si e të e pas një aktivitet ekstra jashta shkollës, se shkollën e kemi pas prej 8-ve në 3, nuk u kon kështu deri në 12, ose qysh ashtu me 2-3 ndrimet, ose qysh deri në 3 e ku në shkollë. Nuk u konë që është e kulture me mësu para se me hi në shkollë shkrim leximin, pra po thëmë nëse aftësin ma të vogël që i ke pas ndryshe për tjerëve të kanë qunë tjetër shkollë. Po në klasën e dytë, nështë ku krejt e kanë pas nivelin e njëjtë, një vjetë shkronja të leximit e krejt, na është kërku me shkru ka një tregim, edhe e kam hala të botume, se është u pa të botuve shpër neve si klasë që mi pas në shpe, unë e kam hala në shpe ato. Edhe vazhdimisht është kërku për një temë me shkru diçka. Edhe është vlerësu në 2 aspekte. E para është konë drejt shkrimi natyresht. Nuk konë idea me mësu gjua gjermane, unë si më konë këto pjesë tjera më konë të gjua gjermane është gjuhë shumë e zërshme. Në Zvicër është pak njëjtë si të na që në shpe folim ndryshe në shkollë e kemi standardin, atje njëjtë dialekt e ki në gjdo fshat ndryshe në shkollë e ki standardin e gjuhës gjermane. Edhe është vlerësu në bazë të asaj se çka po dën me thonë, apo dën me bo në fjali. Po flasë kjo është klasa e 2. Klasën e 3, 4, kemi vazhdu me bo tekste, po këtë lidhje në raport me librin, me kritiken, me krejt këto, kjo ndodh në vitet e ma vëndshme shkollës, unë në ato jem konë në Kosovë. Atje edhe thysat nuk mësohen në klasë të 5, sikur këto që më ka ndodh me i mësu. Thysat në matematikë, ose këto që ka rok me komplikume, se shumë zim nuk i kanë mësu para klasës 7, se është konsideru si shumë ngarkes. Në çdo vjet gati historinë e njëjtë e kena mësu, një vjet histori shqiptare për shembull, ose një vjet histori botërore, edhe vëshën përsërit
edhe në fund prap o dosht pak si autodidakt me mësu vetë, se nuk o dosht me mësu për mensh, o dosht për mensh me i thonë, unë e mojnë men që notat të këshia jo në shkep të nëzonsa që i kanë thonë me fjallë dveta, dhe mojnë men historia në shkollë fillore u bëjke shumë nervoz nëse i thu me fjallë tua, du të me thonë si në tekst, po këthejmë aty. Më thonë që për mu personalisht thjesht mu ka desh shumë me u marrë me gjuhën shqipe për shkak që dosht me mësukrin a kthy, edhe kështu ka qenë veç çështje dëshirës vetë që kum dosht me mësu. Unë e kum përfundu shkollën e mesme dhe fillore njëjtë me nxënësa që s'kan ditë shkrim lexim hala. Domethënë ke pas ta nxënësat e pessheve që i kanë mësu shumë, ke pas edhe ata që s'kan mësu gati kur gjo, njëjtën kohë ke kry, njëjtën kohë ke diplomu, i ke kry provimet krejt, po një tallimi u kon shumë i madh në ato se çka të ka jap shkolla këtu. Kështu që nuk di me thonë për që për Kosovë besoj e kena krejt përvojën e njëjtë, është që nuk është kërku ndonjëherë jo në do hartime, nuk ka pas shumë. Eurisa e pa të mirat aspektin që ndoshta për me shkaktu reflektim, do të me qenë një temë që i prek. Një temë që për me është një shkëndimes me kësoj normalitetit tonë. Kur te i thuën nxënësa me shu bora e parë, jenë njona ose tjetra, njonën po kërkon pak për të në pja shonë inteligencës, o dy po lyp diçka abstrakte, sociale që ata nuk e kanë aftësinë me shkru për të. E nështë ta kur kiqës e tema ti vëq stagnën edhe nuk dëvjan me reflektu me një tekst, për shkak se nuk je inspirum. Po ma ndej është problemi tjetër të temat kreative, se temat që na preken. Unë kam qenë fakultet në vetë parë, kur në anglisht English skills ka qenë, anglisht e përgjithshme një farë mënyre. Na ashton, zgjane një temë, keni me shkru për të 3 tema kanë më zgjedh, i vëtëne. Edhe kërone kom propozu me shu për LGBT, plus, në atë kohë që ja nuk u kuna lo popular. Njona prej nxënësave që ka qenë nxënëse shumë e dallume, shumë e mëshme, me notat mira, punëtore, respektume prej profesoreshës, ka qenë qaq e vendosën mos me e fol, sa që anë i farë mënyre ka përdor vetën, edhe që këtë temë u shut down, kërën e kom studiu, edhe është do është, si me thonë, me ullë, me thonë, deals nuk është emri i vërtet, muj me propozu ka një temë, më nëshme vetu këndër, është e drejta jote, po nuk më nëshme përdor vetën klas, po qaq i fuqeshëm ka qenë këndërshtime, sa që ajo u shku kështu ndër tepe, edhe u haru, është problem edhe me prezentu tema kreative dhe që i preken se na mësu me generata, me folë për diçka që është e prekshme, që na vjen prej jetës, që vërtet muj me reflektu se me komuniku me teksten edhe sfranohet. Flitet shumë për reforma në përgjithësi, cilat janë ndërmarrë gjatë viteve në arsim, po realisht reformat nuk kanë kontribuar në ndryshimin e kulturës më të përgjithshme rreth asaj se çka presim prej arsimit edhe rëndësinë që ja japim në shoqërinë në përgjithësi. Duhemi që tash me përfundu, me ardhe jemi në fund të këtij epizodi dhe kisha pas qejf kështu vetëm shkurt prej secilës prej jush me ndigju për fund, sa mendoni që përvojat e juja qenurit pjesë e sistemeve të ndryshme të arsimit kanë ndikuar ndoshta më vonë në zgjedhjet e juja profesionale. Euris për shembull ti tash e ki një app cilin vetë e ki kriju, social app ku që fokusohet specifikisht në shëndetin mendor edhe seksual edhe kështu mendu kur fole për mungesën e psikologëve edhe çat provojën që ki pas me psikologën në shkollë fillore kur je kthy prej Amerikës, a mendon ndonjë farë mënyre që ka ndikuar sado pak një pjesë e përvojave që janë në zgjedhjet që i bo ma vonë, shumë shkurt për të trija njëjtë reze angazhimi në OEC në toka, cila merret me arsimimin jo formal, edhe Marigon që kjo një farë lloj konflikti jot po më duket me Universitetin në Prishtinë, që një farë dëshpërimi jot me faktin që sistemi s'ka mbri fare hiç me ndryshu në farë forme, kështu që shumë shkurt nëse mundeni për fund të trijat këtë drejtim. Unë definitivisht hala kam nostalgji për çto extracurricular activities të shkollës, që ky farë nxitja e kreativitetit, me shkru për time travel, me shkru për zona, për magji, për whatever, edhe mendoj që kjo i nxit edhe fëmijët me mendu mandena edhe në mënyra tjera edhe për zgjedhjen e problemeve reale. Edhe mendoj që ajo është përkthy definitivisht edhe në punën që e bëj. Aplikacioni Shnet, organizata Social Lab, krejt këto janë prodhime që asajna që
jam mundu me pru diçka prej Amerikës, po që shtu që tha edhe Marigona, ma herët një individ nuk mjafton me bo ndryshime në vërtet, do më thonë duhet me konë pak ma në mënyrë grassroots me bo kjo, me fillu prej vetë nxansave që pisho me protesta për environment që veqa ka nis, që më do këtë një nisëm shumë e mirë, edhe mendoj që vetëm prej nxansave, prej kërkesave të nxansave, prej kërkesave edhe të prindve, mundet me ardhë edhe të ndryshimi real në sistemin arsimor. Faleminderit. Rezi, shkurt për angazhimin tënd në toka edhe qysheshe i Unë jam bashkë aty ku duhet me bëj ndryshimin. Edhe ndin as kur jam të bëj ndryshimin, kështu që sa është një arsye e madhe studimi jashtë vendit që më ka shtime përfundu të toka jam tepër falenderuese që ka ndodhur. Të toka ma shumë se sa me bu vetë ndryshimin e kom gjetë një rreth që më ndihmojnë në bu ndryshimin bashk, mendoj që janë të bu për momentin edhe mendoj që kanë me vazhdu. Tentime jam edhe i grupit tam ku punoj është që me shtin rojnë dhe me shtin shkolla publike që të ndryshem. Kish me qenë zdi so orë, në që se janë isi me folë qyshe qka, po, definitivisht ka pas. Puni kryesore është ajo zhvillimi i mendimit kritik. Patjetër. Edhe puna me të rit, mendoj Po, që edhe toka e bën, që me zhvillu, me jap aftësi edhe njohuri për te asoj zyrtarës. Një emision që e kom digju me të ardhënet e shqiptarëve që kanë studiu në Amerikë, që kanë qenë atje, është që Amerika ju jap krah. Shumë e vërtet, nuk e di është diçka shqiptare, po për ma Amerika t'jap krah. Kështu që mas shumë të që mu i me thonë që kom përfitu për eksperiencës është vetbesimi me ndru drejtimin nëse du, vetbesimi me bo ndryshimin, vetbesimi me ngrit zonin ndaj profesoret, boset, shoqës, nanës, kur mendoj që e ka mirë, kështu që qaj e ka bu krejt qëto ndryshime që one tash me pas vetbesimin që e ndryshaj edhe komplet rjedhen e sistemet. Marigon një sen që kisha pas që e me ndryshu në sistem, se tha që tash dhe në UP, dhe më thonë ki disa e dëshpru me fakt me qka të ka ofru deri tash edhe qysh me ndën të qka kishe ndryshu ti në sistem? Për të lidh nështë ta me dyjat, në fakt, kështu personalisht, prej kohës në Zvicër, kur jemi kona, kemi pas tema të caktume, nuk kemi mësu kështu me libra, kemi pas një tema dhe krejt landja kemi përshtat që asaj, unë e kum adhuru astronominë dhe fizikën, e kemi pas temë, nuk kemi mësu matematikisht fizikën, sa veç si temë, si orientim. I kemi prej krejt ka pak, edhe në Kosovë, kur jemi këthi unë e kum zgjedh Gjevte Dodën si gjimnazi shkenca natyrore, ku ndasht me shku me studiu fizikën, edhe gjimnazi komplet ma ka ndërru. Më thonë qaq, u konë keq, duk për 3 vjet nuk të ka jep kur gjo, edhe o dasht gjatë shkollës mes me mendu që ka me bu diçka tjetër. Në fakt tash që ka kom mendu me studiu edhe pse po mendoj me lon edhe me këshyr ose me bo vet diçka këtu, ose veç si drejtim me mundu me apliku me kry dikon tjetër nëse ekziston ka në fakt, po nuk ato i shkondasht me u studiu në vendet ku ki me jetu. Nuk kam pretendime me jetu dikon tjetër, nëse studioj si drejtim kushtetusën ose resocializimin të kriminalëve, le të themi, ose të personave që kanë kryer delikte. Dikun tjetër ajo është sistem që ta mëson shumë konkretisht për vendin ku je. Kështu që unë e kom dasht me kry drejtimin kushtetus këto, me temën e kom pas të gatshme, edhe thjesht veç jëm lodh të luftu me profesor, me sistem që nuk të lejon me pas një opinion ndryshe prej qysh është konë. Unë e kom dasht me ndërtu diçka në raport me sistemin, me shkru diçka që mundet me përdor dikush në shta ma vonë si sistem, ku trajtohet ndryshe njëre. Të na kështu krimin ma të vogël me bo trajtohet je përgjithmonë si kriminal, jemi shumë sistem punitiv, jemi shumë ma shumë sistem amerikan se që jemi sistem evropian. Në Zvicër, në Gjermani, në Francë, ekzistojnë shumë institucione, burgjet janë ndryshe, njeri trajtohet ndryshe. Këtu po kemi raste shumë të ronda, po është ma ndryshe këto që po bohen shumë të mëdhaja, po ki edhe raste shumë të vogla. Për një grabitje shumë të vogël, shkon shumë vjetë në borg, se grabitja dënohet shumë.
po çka po bën me ato kur po shkon atje, sa atje ballafaqohet me një sistem njëjtë sikur unë që jam në krejt shkollën fillore dhe të mesme këto. Domethënë që s'm ka jap kur gjë, jam kur rrethuar me njerëz që prapa as aty nuk ju ka jap kur gjë sistemi, edhe përfundojnë tu dalë ma kriminela se që janë kon, edhe për çata që jam shumë recidivista, unë kam dash që drejtem me studiu me prodhu diçka në raport me çto sistemi s'po ma mëson kështu që tash jam në pyetje çysh me vazhdu çka me bëu. Plus që kemi vendosur të me luftu edhe për me ndryshu sistemin. Çështje çka me bëu. Po faleminderit shumë Marigone, Eurisa dhe Reze, faleminderit shumë të trijave. Ka kënaqësi kështu me ndigju mendimet edhe përvojat e juaja. Ndërkohë i ftoj gjithë që e përcjellën edhe episodin me kthyer monografin ton përgjithshme për arsimin. Në fakt shumë prej temave që i diskutuam bashkë me Rezen, Eurisin edhe Marigonen, në fakt janë edhe një farë forme dhe pjesë të disa artikujve si edukimi jo formal, rëndësia e asaj zhvillimit individual edhe qysh me rimendu arsimin edhe edukimin si investim afatgjatë për jetë dhe për shoqëni. Pra jo vetëm në atë aspektin zyrtar institucional të arsimit, po njëjtën kohë që me qenë një shoqëri ku qytetarët janë aktive dhe janë kritik dhe janë pjesëmarrës në ta sa më shumë. Për ndryshe, podcastin ton konteksti mundeni me njëjtën kohë me downloadu në cilin do prej aplikacioneve të juja që ju i preferoni dhe desha më rikujtu që gjitha epizodat e kontekstit po ashtu publikohen edhe si video me titra në gjuhën angleze dhe serbe, kështu që nëse dëni me shpërnda fjalën tek tjerë që nuk flasin shqip, mundeni me shpërnda fjalën për kontekstin që ekziston edhe në ato versione dhe dëgjohemi herën tjetër në episodën e radhës të kontekstit tëng.